Tu t'es dimanche de plot, dialerie. Ja siu pic, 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 ben ruc trocheta i papuși. E ora tic, tac, tic, tac, șone de alipre pe padurim. O zemra tac, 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 se taști să rame ca și ce Jo, këna habitin. Ua, që fra komplimentim ka dhëmë. Qënë ke i lëzeqëm ti? Hape qadrën, hape. Do më bësh ditën më të bukur sot, kërsejmë zbashkët në shi. Ja, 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 jo, duke djali e ndaloj. Po tani si, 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 të shkëtëm duhet të filloj. Në falë po unë, unë, ty, ty, të duhet fjallën të ndër të shkërkoj. Të du dhe unë po kam edhe një fjallë. Të dashur të skaluarës që Albi u mundua të vishte artistikisht të gjitha ngjyrat e kësaj performancës si të erdhi ky interpretim. Dashurisë i thuren shumë lavde, këngë, mesazhe, libra, si dhe koreografi. Në këtë botë unë mund them që ka shumë pak dashuri, vërtet ka shumë pak dashuri, sa që unë them po kisha krah gjigant, do t'a merja botën dhe t'a fusen gjithë.
Me këtë numër, unë pas dashurit vërtet. E pas numit e këtë këtë me dashurit. Më përqejo shumë. Valbona. Unë e këtë tërci. Jam e bindu që shumë në natë tonat, se dhe unë vetë, na kthehu në kohë, patëm nostalgji. Kjo që një nga të filmat e mi që unë e shikoja... Dhe më përqende aj shumë Shami Kuqa, me atë bukurin e saj, Tigreta je po aq e bukur, sa jo aktorja. Edhe u përfshiva e tëra, në fakt, më shkova në atë kohë. Robert, përse Nardi sa herë e më shumë, më përqen të shohë dhe ke filluar të një të qeshësh kur kërse, nuk ke më siklete. Më vjen shumë shumë mirë për të gjë. Robi. Robi pikturon gjatë kohës të transmitimit programet sot. Unë do mbaj fjallën edhe në Alketa. Absolutisht që u thanë, ato që u thanë jam shumë dakord. Më vjen mirë që përveç Gretës, që ka kërcyer shumë mirë në të gjitha netët. Edhe Nardi ka një evoluim të paparë, nuk e prisa kur. Nuk e prisa me vërtet, sincerisht. Sepse për statyrën që ka, për angazhimet që ka, për tipin që ka. Po me gjitha të, kjo është një, se të është një dëshmi që njeriu me vullnet bën shumë gjëra. Edhe më vjen shumë mirë që edhe Nardi kërcen edhe është si krenar për veten e tij, sepse në fillim është normal që të ketë probleme komplekse. Dhe unë kam thënë që në fillim që mua nuk më intereson shumë dansi këtu, sepse këtu është më tepër show. Edhe prandaj kam thënë që fokusohem më tepër tek arsyeja pse kërcejmë edhe pse edhe energjia që japim, edhe alkimia që kërëm njëri tjetrin. E vetme gjë që të thoja prapë, që të insistoja, është që t'i shofë të dy kur përqafohen me njëri tjetër, jo me partnerët, se më duke si e shëngjista. Ja ku e kanë vizatimin me gjithë pikën. Na i ndirë një Instagram që t'i studiojnë pak me detaje, Robert, sa ti e kemi se cili nga ne nga një dritare ku mund të ekspozojnë portofolin e të gjitha mbritjeve. Sa shumë përpjekje ka aty për të treguar që se cili... Nga ne, ka disa arritje me cilat mund të krenohet në jetë. Mirë, mund të më jepni vlerësimet, ju lutem, se koha ndërkohë s'na favorizon. Vazhdo, Valbona. Nga unë do i nisi? Po, ladies first nuk është keqë. Unë do të rike nënta. Albi. 8 pik. Robert. I kam dhënë. Është shumë e vështirë të transkriptosh 8 pikë, e gjetëm. 8 pikë, 8 pikë, mirë. Jemi me pikë të barabarta, me Vikin dhe Gjesin, jo. Ju ishit 8.6, apo jo? Mund të uleni përsëri atje ku ishit.